Welcome. Mirëse vini në informimin javor të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në qytet dhe mundësim për të bërë pyetje. Në këtë informim do të mbulojmë zhvillimet në proceset gjyqësore që prej 14 dhjetori 2023, ku përfshihen vendimet e marra gjatë pushimit dimëror të gjykatës, i cili përfundoi më 5 janar. Gjatë pushimit, gjykata ishte e hapur dhe puna vijoi në të gjitha njësitë e DSK-s. Në çështjen gjyqësore Haxhi Shala, gjykatësi procedurës paraprake vendosi më 14 dhjetor se gjuha e punës në këtë çështje gjyqësore do të jetë anglishtja, siç u kërkua nga prokuroria dhe mbrojtësi kujdestar i zotit Shala. Konferenca e parë për ecurin e çështjes u mbajt në 15 dhjetor, ku zoti Shala kërkoi të vetë deklarohej dhe u vë deklarua i pafajshëm në lidhje me 3 akuzat e paraqitura në akt akuz. Më 19 dhjetor, gjykatësi procedurës paraprake lëshoi vendimin korniz me zjerrjen e provave dhe çështje të lidhura me të, për të njëjtën çështje gjyqësore. Ndër të tjera, ky vendim përcakton disa afate në janar dhe shkurt, brenda të cilave prokuroria duhet t'i japë mbrojtjes provat të kategorive të ndryshme. Ky proces njihet ndryshe si nxjerrja e provave. Pas një kërkese të mëhershme nga prokuroria për të bashkuar çështjen e zotit Haxhi Shala dhe çështjen e zotit Januzi dhe zotit Bahtiari në një gjykim të vetëm, gjykatësi procedurës paraprake dha urdhër me gojë 14 dhjetor, me të cilin urdhëroi prokurorin të dorëzonte akt akuzën e përbashkët të propozuar brenda 12 janarit. Në dhjetor, administratorja emëroi zotin Jonathan Elistan Riz si mbrojtës e zotit Januzi dhe në janar emëroi Felicity Gjerin si mbrojtëse të zotit Ismet Bahtiari dhe zoti Tobi Kadman si mbrojtës të zotit Haxhi Shala. Në çështjen gjyqësore Thaçi dhe të tjerë, më 15 dhjetor, trupi gjykues urdhëroi vazhdimin e paraburgimit të Hashim Thaçit dhe Kadri Beselit në dy vendime të ndara. Për të dytë akuzuarit, gjykatësit konstatuan se ekziston ende rreziku se do të pengojnë ecurin e procesit dhe të kryejnë krime të tjera kundër atyre që konsiderohet se janë kundër UÇK-s, ku përfshihen dëshmitarët që kanë dhënë ose mund të japin dëshmi në këtë çështje. Trupi gjykues është i mendimit se këto rreziqe mund të zvoglohen vetëm me anë të kornizës së monitorimit të komunikimeve që përdoret në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara, përfshirë masat e urdhëruara rishtazi nga trupi gjykues. Në të njëjtën çështje gjyqësore më 15 dhjetor, trupi gjykues miratoi pjesërisht kërkesën e prokurorisë për të pranuar si prova deklaratat me shkrim të disa dëshmitarve, përfshirë të dëshmitarve që kanë dhënë dëshmi në çështje të tjera dhe më pas kanë vdekur. Ligji i DSK-s, i miratuar nga Kuvendi i Kosovës, përcakton se dëshmitë e dhëna para TPNJ-s dhe gjykatave të Kosovës mund të pranohen në gjykime. Në përputhje me këtë, rregullore e procedurës dhe provave përcakton se dëshmitë me shkrim të personave që ndërkohë kanë vdekur mund të pranohen nëse gjykatësit binden se deklarata, incizimi ose transkripti është prima facie i besueshëm. Si me të gjitha llojet e provave, u takon gjykatësve gjatë gjykimit të përcaktojnë peshën dhe vlerën e këtyre deklaratave në kontekstin e çështjes gjyqësore në përgjithësi. Më 18 dhjetor, trupi gjykues në çështjen Thaçi dhe të tjerët autorizoi prokurorin t'i bënte redaktime të mëtejshme një prove shfaqësuese, siç e lejon rregulloria për mbrojtjen e një dëshmitari. Më 19 dhjetor, trupi gjykues miratoi pjesërisht kërkesat e nga mbrojtja e Krasniqit dhe mbrojtja e Selimit për të apeluar një vendim të mëparshëm lidhur me atë nëse ka deklarata të mëparshme të akuzorëve të mund të pranohen si prova. Kryetaria e dhomave të specializuara caktoi gjykatësin Michel Picard, gjykatësin Emilio Gati dhe gjykatësin Nina Jorgensen në panelin e gjykatës së apelit për të vendosur në lidhje me këto aspekte. Më 20 dhjetor 2023, trupi gjykues vendosi mbi ankesat e paraqitura nga zoti Selimi, të cilave ju bashkuan zoti Thaçi dhe zoti Veseli, në lidhje me zbatimin e vendimit të trupit gjykues të 1 dhjetorit për modifikimin e kushteve të paraburgimit për treta akuzuarit.
Trupi gjykues e refuzoi kërkesën si të parakoshme duke theksuar se këtë kërkesa i dorëzojnë fillimisht drejt për drejt administratores dhe në qoftë se refuzohen, të paraburgosurit mund të kërkojnë rishikim gjyqësor të vendimit të administratores nga trupi gjykues. Katër seanca që ishin planifikuar më parë të zhvilloheshin në shkurt në çështjen gjyqësore thaçje dhe të tjerë u anuluan pas një kërkese nga mbrojtja e veselit. Trupi gjykues konstatoi se mbrojtja paraqitja arsye të vlefshme për të bërë një ndryshim të kalendarit për të siguruar që aftësia e mbrojtjes për të përgatitur përpjekjet dëshmitarëve të ardhshëm të mos cënohej nga vdekja e papritur kohët e fundit e një prej bashkëmbrojtësve të ekipit. Më 3 janar 2024, administratori a informoi trupin gjykues për miratimin e zonjës Kerry Ann Ruan si bashkëmbrojtëse të zotit Kadri Veseli. Seanca e radhës në çështjen thaçje të tjerët do të mbahet të hënën më 15 janar. Seanca në çështjen Pjetër Shala rifilluan këtë javë. Dëshmitari i 10 i thirrur nga mbrojtja Safet Gashi dha dëshmi pa masa mbrojtëse të martën dhe të mërkurën. Gjatë seancës së djeshme, gjykatës dhan disa urdhra me gojë, një prej të cilëve kishte të bënte me një kërkesë të mbrojtjes për të shtuar art ekspertizën e një psikologeje në listën e provave materiale në këtë çështje gjyqësore dhe për ta thirrur ato të jap dëshmi në sallën e gjyqit. Trupi gjykues urdhëroi që dëshmitarja dhe akt ekspertiza, për të cilat trupi gjykues konstatoi se janë relevante për përcaktimin e dënimit, në rast se dënuari shpallet fajtor, të shtohen në listën e dëshmitarëve dhe të provave të mbrojtjes. Sidoqoftë, gjykatësit rrëzuan kërkesën që ajo të japë dëshmi në sallën e gjyqit. Në të njëjtën çështje gjyqësore, më 9 janar trupi gjykues lëshoi vendimin e 5 mbi redaktimet e transkripteve, ku përfshiri klasifikimi si publik e disa pjesëve të seancave gjyqësore që u mbajtën në seancë private mes datave 23 dhe 25 tetor. Në çështjen Salim Mustafa, versioni redaktuar publik i akt gjykimit të apelit u lëshua në 10 orë dhe gjendet në faqen e internetit të DSK-së.